11 drejtues automjetesh janë arrestuar nga policia rrugore në 6 ditët e para të muajt shkurt, pasi janë konstatuar duke dhënë rryshfet ndaj efektivëve, teksa këta të fundit i kanë konstatuar me shkele të ndryshme të rregullave të qarkullimit rrugor, teksa ata drejtonin automjetet e tyre. Sipas të dhënave të policisë rrugore të kryeqytetit, vetëm gjatë 48 orëve të fundit janë arrestuar në flagrancë 5 drejtues automjetesh për tentativa për të korruptuar punonjësit e policisë rrugore. Ata kanë tentuar të ofrojnë punonjësve të policisë rryshfet, pasi u kapën në shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor. Sa i përket muajit janar, të dhënat e policisë flasin se janë arrestuar 9 drejtues automjetesh, të cilët u kanë dhënë nga 2000 deri në 10000 lekë të rinj efektivëve që tu shmangen ndërshkimeve. Ndërkohë, të dhënat e policisë saktësojnë se shkeljet e konstatuara më së shumti te këto raste janë drejtues që konstatojnë në efektin e alkoolit me celular apo me shpejtësi te normave të lejuara dhe për të shpëtuar gjobës ofrojnë rryshfet për efektivin duke konsumuar veprën penale të korrupsionit aktiv. Ndërsa sa i përket vitit 2023, të dhënat e policisë rrugore të grumbulluar nga specialistët e saj flasin se janë konstatuar 300 raste kur drejtuesit automjeteve kanë dhënë rryshfet ndaj efektivëve blu për shkelje të ndryshme të kodit rrugor.